Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, mirë? Mirë, faleminderit. I ke dy emra? Dhe dy arsye, natyrisht. Se di. Blerandon. Okej. Arsyeja? Se kishë, si që tha edhe ai vetë, që nuk është se kam në afërsime to dhe për në me nuk... Në regu. Nuk të shohë heqë në përshpe. Edhe Kadirin, për një të në arsye, kaqë. To janë dy arsyet, për ta dy emra. Faleminderit, Indita. Faleminderit, Indita.